Ambasador, si e lexoni këtë zhvillim të fundit, sigurisht krahasuar me faktin që Kosova nuk arriti që të hapte, le të themi, dyert e antarësimit për në Këshillin e Evropës? Po tashti nuk është, natyrisht është një faravancimi, absolutisht, në qovë se marrim edhe e shofim edhe për shkak të diplomacisë parlamentare që funksionon, mirë po nuk është diçka që ka ndërlidhje me NATO headquartier, për shembol, tashti t'jesh pjesëmarrje, të kesh pjesëmarrje me një zënë diskutime, atje natyrisht që është një avancim, kjo e shton pastaj edhe bashkëpunimin, po gjithmonë me asamblenë parlamentare të NATO-s, po natyrisht ka edhe përfitim nga eksperienca e NATO-s. Me qenë se gjithmonë asambleja parlamentare është faktikisht një asamblej që merret me politikat, por nuk ka ndonjë ndikim kush e di sa të madh te NATO direkt. Po a mund konsiderohet një hap drejt afrimit Kosovës me NATO-n? Po shpresoj që mund të konsiderohet. Vetë fakti, për shembull, kur u përmendën shtetet të cilat janë në të njëjtin pozicion si kur tani Kosova që e ka arritur, si Serbia, e Bosna, po mendoj veç aty veç mund të shohim se cila mund të jetë mundësia dhe pozicioni. Po kjo njëkohësisht tregon një farë forme që megjithatë Kosova e ka një farë bashkëpunimi më të ngritur me Asamblenë Parlamentare të NATO-s. Për mua, për shembull, do të ishte shumë interesant sikur ne të ishim tani në një partneritet përpasë me NATO-n, PFP, që është një farë paradhome për të futur në NATO direkt. Po në Asamblenë Parlamentare mund të them që është një farë fitore e vogël diplomatike, për shkak se na pranuan aty, po nuk mund të them që është kush e di se çfarë e arritëm në krahasim me nevojat të cilat i ka Kosova, ku do të duhej të ishte Kosova. Po ka një mesazh politik kjo gjë. Po, shiqat, pikresht atë dua të them, të dalë, për shkak se në qovë se neve na duhet një mesazh politik, për shkak të momentumit në të cilin ne, si Kosovë gjendërimi, por edhe si botë, natyresht që ajo PFP-ja do të ishte largë më rëndësishme dhe mendoj që në këtë situatë, Kosova si kur të kishte pak më shumë dije dhe kompetence si të gjindët në skenën ndërkombëtare politike, ndoshta do të flesnim për PFP-n. Por ja që edhe kjo nuk është diçka që nuk është për të lavdruar, natyrisht. Po si mund të shkojmë tek PFP, te Partneriteti për Paqen? Po tashti, aty bëhet një farë kërkese, mirë pa ajo kërkes bëhet kur ne e dim që dikush do të naftoj. Do të thotë bëhet shprehja interesit, pastaj bëhet një farë nënshkrimi i dokumentit kornizë, ku faktikisht janë aty qëllimet, parimet edhe mekanizmat që duhet përmbushur, pastaj është një farë hartimi i planit veprimit individual, do të thotë cilat hapa duhet ndërmerë. Një shteti cili hynë aty, është pastaj edhe implementimi dhe monitorimi, do të thotë ku shtetet apo NATO-ja e monitoron vendin i cili e nënshkruat në atë PFP, është pastaj edhe bashkëpunimin fusha specifike, është një vlerësimi për bashkët dhe gjithmonë pasan një rishikim, pastaj...